Duke qenë se kemi dhe gati 10-12 minuta në dispozicion, kam edhe dy tema që me panelistët e nderuar doja t'i diskutoja. Por shkurtimisht ju lutem që t'i ezaurojmë të dyja. E para, ambasador, përsa i përket njohjes reciproke, u përmend në emision që fillimisht ajo ka qenë thelbi i çdo lloj marrëveshje që Serbia dhe Kosova ta njohin reciprokisht njëra tjetrën. Më pas për një periudhë kohe ajo u davarit dhe ishte vetëm ambasadori Hovenier që në qershor e rishfaqi atë në skenë si objektiv të politikës amerikane. Ju besoni që edhe administrata e re do ta synojë një gjë të tillë, njohjen reciproke? Në fakt, unë së pari desha të them që jam plotësisht dakord me shumë nga konkluzionet që nxjerrën para arsit të mi përsa i përket marrëdhënieve Kosova, Shtetit të Bashkuar të Amerikës, dhe duhet thoja dy fjalë për të punë. Së pari, unë besoj që këtë janë edhe retorik paraelektorale të qeverisë Kosovës. Megjithatë, veçanërisht në aspektin se kush është më prioritet, është marrëveshja e Brukselit apo është marrëveshja e shtëpisë bardhë, thjesht për të treguar që praktikisht kjo është my baby dhe unë do kujdesem për të në mënyrë të veçantë, për të përquar elektoratit vetë atë që donë. Sa i përket nëse Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë në linjën e parafrimit të këtyre dy shteteve, domethënë të një marrëveshje përfundimtare, unë nuk vesh shumë vesh në këtë aspekt, pavarësisht se besoj që Shtetet e Bashkuara përsëri do rri në pozicionin e lënjës prioritet të Evropës dhe edhe backup për tyre. Sigurisht, si që thash edhe pak më para, Trumpi ka pak vështirë të jetë virin e dytë, por unë besoj që Trumpi përgjithsisht fokusohet në marrëveshjet ekonomike, të cilët në një farë mënyrë kanë pasur edhe një impakt në hapësira të tjera. Kështu që e parë në këtë aspekt, sigurisht qeveria e Kosovës edhe kushdo që do të vinë në pushtet në 2023, pra në shkurt të 2028, jo trashë duhet ta ketë prioritet kombëtar rregullimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Padyshim, ne po shikojmë që vetë Europa është në një pozicion jashtëzakonisht edhe e shikon me shumë vëmendje se çfarë po ndodh në administratën amerikane dhe si duhet të adoptohen me këtë administratë re. Dhe profesori me të drejtë tash që nëse kemi luksin që të bëjmë aventurë në këtë aspekt. Kështu që unë besoj për të përgjigjur edhe herë pyetjes tuaj, unë besoj që Shtetet e Bashkuara do të jenë në akord me Bashkimin Evropian për sa i përket procesit avancimit të dialogut mes Kosovës së Serbisë. Padyshim, edhe unë besoj që është mënyrë efikase që të gjenden edhe kanalet e komunikimit ekonomik, të cilët në mënyrë ose një tjetër zbusin edhe fërkimet e mëdha politike që janë në mes. Saktë. Zoti Lushi, si do t'i përgjigjeshit ju kësaj pyetje? A do t'jetë njohja reciproke sërish një spirancë e politikës jashtme amerikane për sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, zgjidhja përfundimtare e tyre, kjo do t'ishte idealja?